Pasim për zhvillimet në Maqedoninë të Veriut, pasi vendimi fundit i Komisionit Shtetëror të zgjedhjeve për miratimin e ankesave të koalicionit vlen të partive VMRO, DPMN, LSDM dhe Majta, ka gjasa të përmbys rezultatin e zgjedhjeve parlamentare të 8 maj, duke hequr të paktën 1 deri në 2 deputet koalicionit të Frontit Evropian të udhëhequr nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Votimi do të përsëritet në 7 qendra në njësinë zgjedhore 5 dhe 6. Njësia e 6 zgjedhore përfshin rajonin e Pologut. Koalicioni Vlen është ankuar për parregullsi në një fshat të Tetovës, edhe pse në kutitë e votimit ka pasur më tepër vota se Fronti Evropian. Nga Fronti Evropian thonë se Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve në bashkëpunim me Vlen dhe Partitë Maqedonase po manipulojnë procesin dhe po bëjnë inxhinieringun e votave, siç shprehen përfaqësues të këtij koalicioni. Komisioni miratoi ankesën e VMRO-s dhe koalicionit të tij për parregullsi në njësinë e 5 zgjedhore, përkatësisht në Krushev, Ohër, Struk dhe në fshatin Dolnen. Atje po ashtu ekziston mundësia që një deputet të hiqet BDI-s dhe koalicionit të tij dhe të jepet lidhje social-demokrate në rast se rivotimi del në favor të partive kundërshtare të Frontit Evropian. Në këtë njësi zgjedhore, BDI-a me 109 vota më tepër se LSDM-ja arriti të siguroj 4 deputet, ndërsa kjo e fundit 3. Por së pari duhet të vendosë gjykata administrative lidhur me ankesat e subjekteve politike. Partit ka na fat për 24 orësh t'i drejtojnë kësaj gjykate, ndërsa ajo duhet të marrë vendim 28 orë pas vendimit të Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Pas këtij vendimi, komisioni do të dalë në rezultatin përfundimtar. Ankesat kishin të bëjnë me mospërputhje e numrit të votuesve të regjistruar në regjistrin zgjedhor dhe numrit të fletëve të votimit në kutitë e votimit, proces verbale të plotësuara në mënyrë jo të duhur, mospërputhje e numrave me proces verbale dhe aparatin e identifikimit biometrik. Fronti Evropian doli si subjekti i dytë më i madh pas VMRO-DPMN-s në zgjedhjet parlamentare të 8 majit me 19 mandate në parlamentin prej 120 vendesh. VMRO-ja 58, LSDM-ja 18, një rezultat që dobët sa nuk i ka ndodhur kësaj partije që nga pavarësia e vendit. Koalicioni Vlen mori 13 mandate, Majta 6, ASA dhe partia ZNAM. VMRO-ja dhe Vlen po zhvillojnë bisedime lidhur me qeverinë e ardhshme. Ata kanë së bashku 71 mandate, ndërsa mjaftojnë 61 për miratimin e kabinetit qeveritar. Ndërkohë fitoria e thellë e nacionalistëve maqedonas shikohet me shqetësim nga opinioni publik dhe një pjesë analistëve për shkak të qëndrimeve të drejtuese të kësaj partie kundër ndryshimeve kushtetuese, të cilat paraqesin kusht për integrimin e Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Shqetësim ka sjell edhe një deklaratë e presidentes së vendit, e cila në momentin e betimit refuzoi të drejtohet Maqedonisë me emrin e saj kushtetues Maqedonia e Veriut, por ta vetëm Republika e Maqedonisë, çka solli reagime të ashpra nga Greqia, por edhe zyrtar të lartë të Brukselit.